Zemër, po këtu a jemi në dating show apo jemi reality show? Why? Jam bok shu. Ha. Kush po mund? Kush mundet ka penjonin më shoqetrit? Sa, janë strategji. Çfarë kuptimi? Po dhe strategji, po bajat me shpirt, jam shumë labil. Lejo. Ajo është pjesa që e kam bëjë. Për shembull te Alba ka provu lumë. Prandaj tash këto. Ka provu Azemi, tash po shkon Lerando, apo kupton? Tash Azemi pak me Kaderin, apo kupton? U munu me Kaderin, duket. Po, kush e dje Azemi tha që unë nuk është preferencat e mia. Ai ke dëgju? Nuk ka preferencë. Po. Nuk është preferencat e mia, unë kur, domethënë, çka ka thënë. Rastin. Unë e di që Lumi ka më bo shumë gjelozi shkretjes. Lume? Pa. Për ka? Për ka di. Zaj, Lume... A më duke të pëlqen, pak, nuk e di. Lumi e shumë, me shumë si shpirt fëmijë në e herë shumë. A shumë i papjekon. Për më një mental. Nuk u përqej fare të tema. Jo, ama thjesht po më duket vetja si dating show dhe jo reality show. Është, po është zgjedhje personale dhe nuk ka asnjë problem. Të tratë nduke shumë labil ashtë të tash. Ja, like, e kanë të pru me cilët munët, ha? Ta të bre. Pse bre, sa ashtë ura, ashtë herë, halo. Se fjetë të shafle e dhe linda, po kom qëtë. I know. Edhe una.